Mbrëmjen e djeshme është mbajtur premiera e filmit në kuadër të dashurisë, ku në role kryesore janë fituesi Big Brother VIP 2 Luizeli dhe aktoria Olta Gixhari. Në tapetin e kuq të premierës, Luizeli ka parakaluar bashkë me Chiara Tito, kurse Olta ka qenë vetme pas siç kishte treguar më parë. Bashorti i saj nuk dëshirohet të bëhet pjesë e publikut. Të ftuar në premierë janë edhe Bora Zemani me vëllezrit Besha, Jori Deli. Producentët e filmit, Sara Hoxha dhe Ledioni, të cilët dukeshin tejet elegant, dhe shumë personazhe të tjerë, të cilët juftojmë t'i shohim në këto foto.